Pas denuncimeve të inceneratorit të Fierit, i cili edhe pse jashtë afateve, ende nuk ka nisur të punoj, opozita denoncoi në komisionin hetimor edhe kontratën e Elbasanit. Luciano Boci konsistoi një sër shkeljesh që sipas tij tregojnë nxitim, por edhe shkelje të ligjit. Madje vetëm pak ditë pasi u propozua projekti, Këshilli i Bashkisë së Elbasanit vendosi të shpallë emergjencën mjedisore. Pas dorëzimit nga Altek Energy, kërkesës për shprehje interesi Ministrinë e Mjedisit, Këshilli Bashkiak Elbasanit miraton vendimin për shpalljen e emergjencës mjedisore për menaxhimin e mbetjeve. Situata e emergjencës me mbetjet nuk pret. Ky është çelësi magjik që thashun ajo shkrepsja që i vuri zjarrin për të kapërcyer ligjin dhe për ta vënë pozit antiligjore dhe vet komisionin, i cili e pranon që duhen procedura gjata. Nga ana tjetër, deputeti Lefter Gështenja deklaron se janë paguar miliona euro më shumë se kontrata. Vlera e likuiduar për këtë draft kontrat është mbi 6 milion euro diferenca. Deputetet e majorancës nga ana e tyre sollën në vëmendje nevojën për pastrimin e mbetjeve, por edhe argumentuan vendimet e pushtetit vendor. Përpara këtij momenti, dikush do i kishte pyetur se cili qytet është më i ndotur në Republikën e Shqipërisë, pa dyshim do të thonë Elbasani. Këto deklarata sollën jo pak debate në seancë. Ke një vesh shumë të keq që zgjon. Ka kaluar me vendim të këshillit, ju janë për ju. Më drejtohesh ti mua, shuar vlerë shumë e madhe. Po them që mos gënjej sy për sy. Megjithatë, javën e ardhshme para deputetëve do të paraqiten edhe zyrtarët e tre inceneratorëve, për të cilët tre persona janë në kërkim ndërkombëtar. Me qetësi, patjetër, patjetër. Sa të jam shumë interesuar që të vi dhe unë, se kam qenë zëvendës kryetare bashkie.